Do të flasim tani për biznesin e përgatësisht për sektorin e shërbimeve. Jemi me studiuesen Eldisa Cirogu. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit me Brenton për ftesën. Është mbajtur së fundmi një prezantim i një raporti të rëndësishëm për sa i takon biznesit. Është raport, një studim lidhur me sektorin e shërbimeve. Është organizuar nga ABSL Albania. Po. Që është ABSL? ABSL Albania është shoqata e gjithë bizneseve, e shërbimit të bizneseve në Shqipëri dhe ka bërë një punë shumë të mirë që nga themelimi i saj ka qenë APSA dhe tani është shndruar në ABSL pasi është bërë pjesë e një asociacione shumë të rëndësishme ndërkombëtare dhe në kuadër të gjithë aktiviteteve dhe objektivave që ABSL ka ka organizuar edhe këtë konferencë për të prezantuar gjithë raportin e vitit 2021 në lidhje me sektorin e shërbimeve, bizneseve, që merren me përkatësisht me shërbime. Para se të futemi në brendi të këtij raporti, do duhet të dija sa janë angazhuar, sa persona janë angazhuar në monitorimin, në gjetjen e dhënave, në researchin përkatës dhe në fakt pse është realizuar ky raport? Ka një mungesë të këtij informacioni? Pyetje shumë interesante, Brenton. Në fakt arsyeja pse është organizuar, pse është bërë ky raport dhe pse është iniciuar ky lloj projekti me kërkesë, me dëshirën e mirë pra të ABSL-s, por e suportuar nga grupi Vegan dhe gjithashtu dhe nga Risi Albania, cila ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm këto vitet e fundit në mbështetje të bizneseve private, sidomos në këto sektor që janë kyç për sa i përket gjithë prodhimit të GDP-s në Shqipëri, flasim tu agriturizmin, flasim tu turizmin dhe sektorin e shërbimeve, sidomos BPO dhe IT. Ka një mungesë maramëndëse të dhënave në Shqipëri, në të gjitha dimensionet, sidomos në sektorin privat. Duke mos pasur të dhëna, bizneset nuk mund të elaborojnë dhe nuk mund të implementojnë as projekte afatmesme dhe jo më tepër afatgjata. Pra, mungesa e të dhënave bën një krijon gjithashtu dhe një stepje edhe për investitorët e huaj për të ardhur e për të investuar në Shqipëri, sepse ABC-ja e çdo biznesi, nisja, piknisja është pikërisht të kuptojmë analizën ku jemi, pra, situata e zis quhet në biznes, pra ku jemi. Bëjmë një asesmë të situatës aktuale për të kuptuar ku duam të vemi. Po pak patur situatën të qartë, nuk mund të kuptojmë nëse gjithë aktivitetet, aksionet që po ndërmarrim do të jenë me rezultate pozitive apo ndërkohë gjatë rrugës mund të kuptojmë se si një aksion apo një aktivitet apo projekt mund të devijojë dhe të kemi mjaftueshëm indikator për të krijuar një metodologji që këto devijim ta çojmë drejt rezultateve pozitive. Pra mungesa e të dhënave që ne akoma dhe pas shumë viteve e theksojmë, i mësojmë, por që ndron një problem akoma, një problem realisht shumë aramëndës që i pengon shumë zhvillimin e biznesit. A vjen, a është informaliteti një nga shkaqet e mungesës e të dhënave, apo ka mungesë të dhënash edhe në bizneset që janë formalizuara? Jo, nuk është mungesa, nuk është informaliteti shkaku, dhe më thënë, i vetëm. Sigurisht mund të ndikoj, por unë kam përshtypjen që e kemi më tepër në një kulturë pune. Pra ne kemi një kulturë pune, e kam vënë re në administratë, e kam vënë re në universitet, e kam vënë re edhe në biznesi privat. Përgjithsisht tendojmë t'i bëjmë aktivitetet pa kuptuar ku është pika e fillimit dhe ku mund të jetë pika e fundit. Pra priremi të veprojmë pa analizuar. Pra kemi pak të në kulturën e punës, ne si shqiptarë, ndoshta kjo rrëdhon edhe fakt, është dhe rrëdhoi e faktit sepse kemi një historik të shkurtër të proceseve të mirëfillta në biznesi private dhe kjo na bën që akoma të kemi pak mungesë aftësie dhe procedimi apo pjesës operacionale duke u mbështetur edhe në ato mirëfillta. Kështu që në kuadër të kësaj, iniciativa e ABSL-s që është vërtet e rëndësishme dhe kam përshtypjen të sjellë vërtet një, më thënë është një augur shumë i mirë për drejt fillimit dhe mëshimit që të dhëna të mblidhen, të elaborohen, të jepen, të ndahen, të bëhen share me biznesi privat, gjithashtu dhe të bëhen share dhe me bizneset e huaja. A kemi një llogaritje se sa vendze sektori i shërbimeve në ekonominë shqiptare, në prodhimin, në GDP? Pikërisht, kur them që duhet i mëshojmë mbledhjes, zhvillimit, implementimit dhe elaborimit të dhënave, është në sidomos në të sektor,
ka një arsye madhore sepse në GDP-n e Shqipërisë sektori i shërbimeve zë vendin e parë në tre sektorë që prodhojnë më tepër të ardhura. Pra zafërsisht 48% të gjithë GDP-së në Shqipëri duke renditur e para dhe e ndjekin ato të agrikulturës edhe të Pra 48% janë shërbime. Po, pjesa e dytë është ndërtimit dhe pjesa e parë është ajo e bujqësisë. Ndërkohë që ajo e shërbimit zëvendin e parë, kështu që ishte e detyrueshme që të realizohej ky projekt, të realizohej ky aktivitet, sepse ndoshta ne nuk e kemi perceptuar akoma sepse rëndësi Z në zhvillimin ekonomik aktual, po dhe në atë që ne duhet të projektojmë për të ardhmen, ky sektor i industrisë. Po në qoftë se do doja të bëj një spekulim, pra në qoftë se niveli i konsumit në Shqipëri është gjithsesi i ulët, niveli i pagave është gjithsesi i ulët, kujt ja ofrojmë këto shërbime? Pjesa më e madhe e këtyre shërbimeve ku janë të punësuar afërsisht 43% e gjithë fuqisë punëtore. 43% në Shqipëri. Po ç'bëjmë, ja shesim shërbimet njëri tjetrit? Jo, ne e eksportojmë këto lloj shërbimesh. Pra, gjëja më fantastike, sidomos dhe pas pandemisë, është që të gjitha bizneset e tjera patën një tkurje në zhvillimin e tyre, sepse pandemia ndikoi edhe ishte shumë e vështirë të përshtateshin bizneset me mënyrat, me proceset e reja të punësimit, sidomos dhe puna nga shtëpia, jo të gjitha bizneset ishin të përgatitur nga ana infrastrukturës, nga ana mendësisë, nga ana proceseve. Në fakt, vetëm industria e kjo lloj industrie shërbime pati rritje. Po si eksportojmë shërbimet? Jam kurioz. Atëherë, kam parasysh një floktore, një rrobaj qepsi, një dyqan lodrash, një gazetar. Atëherë, si eksportojmë në shërbime? Kur ne themi shërbime të kontraktuara për jashtë, themi ato shërbime që janë outsource, pra është gjithë gama e shërbimeve BPO dhe ETO që sot në terminologjinë ndërkombëtare të ekonomisë ka një hof shumë të madh, jo vetëm në Shqipëri, por është, më thënë, ka indikator pozitiv kjo lloj industrie në gjithë rajonin, sidomos në Ballkan, por është e përhapur dhe është patur një rritje worldwide, pra në gjithë kohë. Okej, i kuptojmë call center-at, për shkakun se kanë drejt për drejt. Por nuk janë vetëm ato. Pra sot ne preferojmë ta quajmë BPO, sepse çfarë sot janë shërbimet të nënkontraktuara për bizneset e huaja. Dhe në kuadër të dyre shërbimeve të nënkontraktuara kemi gjithë pjesën e shërbimit të klientit, gjithë pjesën e hedhjes së të dhënave, pjesën e shërbimeve për industrinë mjekësore, gjithashtu dhe pjesa e financiare, pra gjithë pjesa e kontabilistëve që ofrojnë shërbim apo ka biznese që ofrojnë për jashtë, gjithë pjesën e konsulencës ligjore. Pra çdo biznes, çdo lloj tipologji e biznesi që mund në biznesin tash mund ta bëjnë internamente, pra mund ta bëjnë në brendi të shtetit të tyre, kanë gjetur këtë lloj mundësish që ta marrin punën nga shtetet të tjera, pra në të tjera. Po së është vetëm pjesa, pa tjetër pjesa kostos ka një është një lloj indikatori, por edhe të dhënat kualitative, sepse kosto të lirë ka dhe Sri Lanka, ka dhe India, ka dhe Pakistani, ka dhe Afrika Jugut, por ka një trend, sidomos në dy vitet e fundit, për të rikthyer më tepër në nearshore, pra do të thotë që gjithë bizneset europiane tentojnë, pra kanë tendencën ta marrin shërbimin më afër. Kjo për arsye time zone, kjo për arsye mendësie, për arsye aftësisë gjyqësore që ne si shtet kemi të rinj, kemi të rinj që flasin minimalisht dy gjuhë dhe që janë të arsimuar. Do të thotë që kanë gjithë bazën, gjithë konceptet për të rritur profesionalisht në kuadër të bashkëpunimeve me bizneset e huaja. Pastaj pjesa tjetër është që ne jemi shumë miqësor me teknologjinë. Do të thotë që të rinj që arsimohen në Shqipëri kanë një tendencë shumë të mirë për të adaptuar dhe për të përshtatur, por edhe për të rritur në gjithë pjesën e infrastrukturës teknologjike që bizneset e huaja kërkojnë si klient, pa dhe si partner. Në fakt ky është një investim i mirë te gjuhët e huaja, por që është investim i mirë jo vetëm për të shërbyer të huajve nga këtu, po shpesh edhe sepse na jep mundësinë që të emigrojmë më kollaj. Ne kemi biseduar bashkë edhe më parë në skanë përsa i takon emigrimit. A mundëson
A mundëson, le të themi, hapja e vendeve pune të punës të tilla me kontakt me të huaj, me vendosjen e funksion të aftësive të gjuve të huaja, që disa të rinj, sidomos, të mos largohen, po të bëjnë të njëjtën punë në Shqipëri? Patjetër, në fakt ne kemi përmendur edhe herën e kaluar Brenton që këto lloj investimesh në kuadër të bizneseve private, por edhe në kuadër të strategjive më të mëdha që mund të organizojë shteti jon, krijojnë një indikator shumë pozitiv drejt zvogëlimit të imigracionit. Mm-hmm. Dhe flasim imigracionit asaj aty komuniteti që është i përgatitur, që është i formuar dhe që mund të që kategorizohet si brain drain, pra largimi i trurit. Duke bërë këtë lloj politikash, ne pikërisht bëjmë atë që është brain gain, pra trurin e fitojmë. Kjo do të thotë që nga Shqipëria, nga shtëpia apo nga zyra, kjo është domethënë në varësi të gjithë proceseve që mund të ketë një biznes, të rinjtë shqiptar, por edhe profesionistë që janë më të maturuar në moshë, mund të ofrojnë punësimin e tyre, pra aftësitë e tyre për bizneset e huaja, duke arritur kështu të marrin pagesa shumë të mira, pra në standardet europiane. Dhe pa tjetër, përveç se pagesa është edhe gjithë ambienti i punës, pra kultura, mendësia, që duke u bërë në mënyrë sistematike dhe duke u bërë sa më shumë persona në këtë komunitet, shpërndajmë, pra krijojmë një lloj le të themi, reaksion zinxhir, që edhe mendësia e të rinjve që diplomohen të mos jetë ajo direkt për të larguar nga Shqipëria, po për ta gjetur veten në biznese si këto, pra të shërbimit, në Shqipëri, të cilat në cilat mund të rriten profesionalisht, por mund të jenë edhe domethënë urë që pastaj çon edhe drejt të bizneseve të tjera më ndërkombëtare. Te pjesa e pagesës, ndoshta është perceptimi im, po nuk do bia plotësisht dakord që janë pagesa të nivelit evropian, sepse kam parasysh që një teknik i mesëm po të punojë outsource për një kompani britanike, gjithsesi nuk i merr 3000 pound. Apo një person që në qëse të punonte në Itali do merrte 2000-2500 euro, në Shqipëri nuk i merr gjysmë ndoshta? Unë mund të them që kjo nuk është e vërtet dhe të them nga rasti im personal dhe kam të verifikuar edhe nga raste best practice si këto. Sigurisht vlera nuk do të ishte 7000-8000 pound, në flasim në nivele analoge për Londrën apo për Italinë, qëse një ti do të merrte, po bëjmë tani shifra shëmbush për të kuptuar pak kush mund të jenë rengjet e pagesave në Shqipëri, që t'ju japim edhe një informacion të rinjve që këto pagesa ofrohen këtu, edhe nuk po flasim thjesht për teori, por po flasim për prakticitet. Dhe në qoftë se sot një biznes italian, gjerman, zviceran, për një figurë profesioniste, sepse çfarë vjet re sot, është që ne kemi profesionist, por nuk kemi mjaftueshëm për të ofruar tregut të huaj. Ndërkohë që kërkesa që vjen nga jashtë është shumë herë më e madhe se sa çfarë ne mund të ofrojmë. Kjo sepse nuk kemi përshtatur dhe kurrikulat. Pra ne kurrikulat sot në shkollat, në universitetet nuk i kemi të përshtatur me tregun e punës. Vazhdojmë akoma të standardizojmë. Shpresoj të doj akoma më pak, sepse tregu bëhet përcjellës më i mirë i nevojës fiziologjike të një të çfarë asaj çfarë kërkon se sa gjithë politikat shtetërore. Problemi është që politika nuk ndjek tregun. Politika nuk e ndjek tregun. Kjo është e vërtetë dhe por këtu kam diçka për të thënë dhe do ta rekomandoj. Do ta them pak më mbrapa kush mund të jetë mesazhi, domethënë siç e secili nga ne që punon me biznesin duhet të bëj, sepse shumë e lehtë të thuar që nuk ofrohet, nuk na vijnë, nuk na ndihmojnë, por ndoshta edhe nuk mund të kemi nevojë për shtetin të na ndihmojë. Aq më mirë. Jo, dhe më mirë nuk është, sepse shteti duhet, me fjalë çdo shoqëri Brenton ekonomike. Sa më pak shtet, aq më mirë, ka treguar historia. Ka treguar historia edhe të kundërt, faktikisht, sepse ka shtete sot të Evropës Veriore që kur shteti bëhet bashkëpunëtor, ndihmon dhe subvencionon biznesin. Çdo shoqëri ekonomike, çdo teori ekonomike mbështetet në katër pilastër kryesorë, që është universiteti, shoqëria civile, është biznesi dhe shteti. Nëse një nga këto element nuk funksion në mirë një shtet, është si kur një organizmi të mungoj, ti funksionoj keq një organ. Kush më mbështetet mbi këto të katërta? Një shoqëri ekonomike, shoqëri ekonomike, cële ka këto katër pilastër. Dhe në qëse një nga këto, është si njësoj si kur një
një organ i trupit të mos funksionoj. Dhe në qëse të nuk funksionon mirë, ajo që farësot kryon politika të mirë filta me cilat biznesi privat, shëqëria civile, akademia mbështetet, dhe me thënë është njësoj si kur të mëngoj pjesë e trurit. Okay. Por, mos i më shëjmë kësaj dhe jo, të këthejmë i tek pjesë e që farë do japim, kjo është kështu. Unë nuk them që nuk është kështu. Ideja është që ne nuk mund të ankohemi vetëm dhe mos të veprojmë. Pra, ne si biznes privat duhet të bashkëpunojmë ne si fillim, pastaj shteti do na ndjek. Duhet do na ndjek me patjetër. Dhe kur them privati, them jo vetëm privati shqiptar, them privati në rajon, në lokalitet. Dhe këtë dëshiron ABSL-ja të bëj. Faktikisht të mbledh midis të bëhet një qendër ku bizneset të bashkëpunojnë njëri me tjetrin, të ndajnë eksperjenca të mira, të ndajnë ashtu edhe kontakte, sepse nuk do të thotë që ne sot duhet të jemi competitor, pra për disa biznese, por mund të jemi edhe bashkëpunëtor, mund të bëjmë joint venture, mund të ndajmë edhe të njëjtin shërbim. Dhe të rinjtë sot mund të paguan me rroga mjaftueshëm nga ato që përmendëm, sepse sot biznesi i kërkon. Unë personalisht punoj me klientë të cilët janë willing, janë të gatshëm të paguajnë dhe 4.000, dhe 3.000, dhe 5.000 euro për një figurë të mirë profesioniste, sepse në shtetin e tyre do e paguanin 3 fish. Nga ana tjetër nuk do kishin edhe peshën fiskale të gjithë angazhimit për ta regjistruar apo për ta punësuar të. Kështu që potenciali është. A është më ekolajt që të tilla pozicione dhe të tilla kontrata dhe të tilla shërbime t'i ofrojnë personat cilët kanë kryer studime jashtë në raport me ata që kanë studiuar vetëm në Shqipëri, apo mjaftojnë që niveli i gjuhës dhe absolutisht niveli profesional të jetë i mirë dhe kompanitë e huaja apo bizneset që kërkojnë krahpunë këtu dhe ekspertizë nuk janë parajgjykuese për se i takon arsimimit? Unë besoj që nuk ekskludohet, nuk përjashtohet asnjë person nga kjo lloj mundësie. Mjafton që të kenë aftësi të mira gjuhësore, patjetër, sepse është domethënë është bariera e parë që e bashkon ose ndan domethënë komunikimin midis atij që ofron shërbimin dhe atij që merr. Gjë që ne nuk e kemi siç e përmenda pak më parë problem, sepse të gjitha dhënat statistikore edhe nga ky raport tregojnë që 95% të të rinjve shqiptar që janë në fuqi pune kanë aftësi të mira teknologjike dhe 82% prej tyre kanë të paktën një diplomë dhe 56 kanë dy diploma. Patjetër. Pra kanë dhe master. Po. Pa tjetër që një studim i kryer në një universitet të huaj mund të lehtësoj rrugëtimin drejt rrugës profesionale, sepse por disa principe që bizneset private sot i kërkojnë janë marrë në këto universitete dhe siç përmenda pak më parë kurrikulat tona kanë këtë lloj mangësie. Por nga eksperjenca ime e përditshme, me të rinj që punojnë në këtë lloj sektore dhe me industrinë që merr nga ne këtë lloj shërbime, kemi një feedback të masë pozitiv. Ky është emi mirë. Në fakt, te kapitulli 3, po shikoj një nga grafikët tregon që vërtet gjuha më e përdorur është shqipja, por ama gjuha e dytë më e përdorur është anglishtja, që nuk janë shumë larg me njëra tjetrën. Italishtja sigurisht, besoj jo vetëm për shkak të industrisë call center, por edhe për shkak të afërsisë. Pra kemi marrëdhënie goxha të afërt edhe për shkak të gjeografisë, besoj. Po, si që përmenda pak më parë, është një nga indikatorët që i sjell bizneset e Bashkimit Evropian. Pra gjithë pjesë perëndimore të marrin partneritet shërbimesh në Shqipëri është fakti që jemi afër dhe ato edhe mund të vinë të na vizitojnë shumë lehtë. Ne mund të shkojmë për trajnime, për të bërë exchange atje. Po, te anglishtja besoj pa dashur t'ju ndërpres, te anglishtja besoj futet, le të themi, anglishtja ndërkombëtare, nuk është se janë shërbime që u ashesin vetëm Britanisë, apo jo? Patjetër. Shumë biznese që janë ndoshta me headquarter në Shtetet e Bashkimit Evropian, janë të shpërndara në gjithë botën. Pra ka biznese që kanë 42 qendra, pra gjuha angleze është më e përdorur, ajo e më e përdorur pasi është gjuha e biznesit. Por shërbimet për shërbimet e në kontraktuara për jashtë, pra njësoj shërbimet, janë të ofruara, akoma vazhdojnë të ofrohen, përse përket geografikisht Italisë, pastaj vjen Gjermania dhe fillojnë dhe renditen pastaj Spanja, Franca dhe Anglia. Ka një gjë që unë dua të përmend, është që nuk do ta përdorim më fjalën call center. Është një gjë që ABSL-ja, grupi vegan, bizneset po i mëshojnë shumë, është se quhet BPO. Dhe
D'akord, po në jargonin e përditshëm ne do ta njohim gjithmonë si call center, sepse në fakt është një qendër thirrjesh. Është një element, është vetëm një nga përbërësit e BPO-s dhe është një numër shumë i vogël në krahasim me gjithë gamën e shërbimeve që ofrohet sot nga shërbimi nga jashtë. Por, siç përmenda pak më parë, ne duke mos përmendur të dhëna, nuk japim as perceptimin e duhur të rinëve. Jam d'akord që s'ka të dhëna. Ka shumë biznese shqiptare janë afërsisht 400 biznese që japin shërbime outsource për jashtë, me pjesa më e madhe e tyre nuk janë të lidhura me shërbimin e klientit, por ka shërbime financiare. Pra, numër punonjësish është e vërtet. BPO-ja që ofron shërbime për klientin ka një numër më të madh të punësuarish. Por, numri më i madh i bizneseve të shërbimeve është ajo që është në pjesën financiare, për shërbimet pjesën e dhënës së research-it, data entry-t dhe ku flasim customer care, flasim edhe pjesën e gjithë IT-s, e gjithë pjesës së robotikës, machine learning, pra gjithë pjesa e industrisë e shërbimeve të reja që janë bërë pjesë e kësaj lloji industrie. Si kryhet rekrutimi i këtyre individëve? Interesante pyetje. Shumë interesante pasi unë jam, domethënë, personalisht i mësoj shumë faktit që sot ne na mungojnë profesionistë të mirëfillt në pjesën e rekrutimit, sidomos në këtë lloj industrie. Po a kryhet drejt për drejt nga kompanitë e huaja apo hibride? Ka një formulë hibride. Dhe pra ata nën kontraktojnë dikë që të gjejnë nën kontraktorë të tjerë. Ose brenda kompanisë që me kompaninë që kontraktojnë, krijojnë procese ad hoc, pra të përshtatshme për atë lloj biznesi, pra të dedikuar, për të kryer një rekrutim të mirëfillt dhe të përshtatshëm me rolin që po kërkohet për të kryer shërbimin. Dhe çfarë vëre unë sot dhe çfarë kam vëre në këto 7 vite përfshirje në lloj biznesi është që ka një trend të rritjes shumë që proceset e rekrutimit të standardizohen si biznese ndërkombëtare, pasi është vënë re që një rekrutim i mirëfillt i bërë mirë profesionalisht me disa stage, me disa teste ndikon në një turnover më të ulët në kompani. Pra, në qoftë se ndiqet profesionalisht edhe kjo etapë, kjo pjesë e procesit, e ulë goxha ndjeshëm turnoverin në një kompani. Dhe turnoverin në kompani është kosto shumë e lartë për biznesin edhe është fitimi munguar. Pra, janë disa koncepte që ne sot duhet i mëshojmë që bizneset të rritën sa më shpejt dhe të kapim sa më shpejt, sa më afër edhe në ritmin e bizneseve ndërkombëtare. Unë njoh raste të individëve të cilët në një farë mënyrë kanë ndryshuar vokacionin e tyre, kanë ndryshuar profesion dhe kanë përqafuar kurset të caktuara të gjuhëve të programimit për të futur në IT dhe për të ofruar këto shërbime, edhe sepse do pagueshin dy fish nga që paguhen në Shqipëri me profesionin e tyre. Por elementi pse e them këtë është sepse duhet ju pyes lidhur me trajnimet që ofrojnë kompanitë huaja. Pra dakord, mund të evidentohet që ka një hendek, qoftë për kulturën korporative apo qoftë për proceset caktuara, për protokollet e ndryshme se si zhvillohet një proces pune, dhe do duhet që të trajnohen këta punonjës. E para është në dijenin tuaj, a merr një kohë të gjatë trajnimi? Pra një farë mënyrë, a kemi të vështirë ne që ta kuptojmë çfarë kërkon ofruesi i punësimit apo ai klientin, nëse do ta quajmë në rastin e konsulencës. Dhe e dyta, ka shumë të rinj, po jo vetëm, po sidomos të rinj, të cilët kanë vështirësi të gjejnë një punë, pavarësisht se të paktën mendojnë për veten e tyre që mund të ofrojnë diçka më tepër, çështje tjetër, a janë në gjendje apo jo. Si mund t'i gjenë ato këto? Sepse të kërkuarit dhe të bërit research në internet është një gjë, po ajo do dhe pak fat. A ka një platformë në Shqipëri që t'jep t'i mundësin për të kërkuar pun të tila të cilat të paguajnë më mirë dhe t'i ke edhe mundësin që t'a konsiderosh veten më të mirë trajtuar në vëndin e punës? Shumë e sakë dhe këpytë, më pëlqen. Atëherë, trajnimet që ofrohen për pjesën e kodifikimit dhe programimit
nuk ofrojnë vetëm bizneset e huaja, por edhe bizneset shqiptare. Pra të gjitha bizneset që sot ofrojnë shërbime në këtë lloj sektori me kontraktues të shqiptar apo jashtë, janë të parat interesuara t'i trajnojnë punonjësit e tyre, pasi gjëja programimit zhvillohet shumë shpejt. Në mënyrë maramëndëse, më të merresh shumë shpejt. Edhe një gjë programimi që mund të ishte në mod, pra në trend para 2-3 vitesh, sot ka kaluar dhe sot kërkojnë gjutëria dhe shumë është që të kapësh ritmin e kohës. Dhe trajnimet në këtë lloj sektori nuk është se zgjasin shumë, patjetër kanë kohën e tyre, kanë modulet e tyre, por ka edhe diçka që shpesh herë investohet tek individi dhe pastaj dhe individi largohet. Kështu që edhe këtu hyn pjesa që edhe kontratat e punës duhet të përshtaten. Pra duhet të përshtatet kontratat e punës me të gjithë proceset një kompani bën, pra mos përdorim gjithmonë ato kontrata standard që jemi mësuar, por të përshtasim me proceset mikro që një biznes realizon në brendit të vet. Siç përmenda pak më parë që duhet të përshtatet gjithashtu edhe procesi i rekrutimit. Por ka shumë iniciativa sot pozitive, duhet të themi edhe në nivel lokal, por edhe në nivel qendror, ka disa qendra që janë realizuar për përthithjen e të rinjve, flasim qendra Tumo, për shembull, thith dhe reorganizon mjaftueshëm trajnime për të rinj, madje edhe në moshë shumë më të vogël, nga mosha 12 deri në 16-17 vjeç, ka iniciativa privatësh që që në moshë të re i sillin të rinj të përqafojnë dhe të jenë domethënë sa më afër këtyre gjuhëve të programimit. Por sa i përket pjesës së platformave, se ku të rinjt duhet të drejtohen, ka shumë forume universitare. Më thënë, mjafton që në forumet universitare, në forumet universitare të jenë të bashkëpunojnë me biznesin privat. Pra, iniciativat janë, ne çfarë na mungon është një katalizator apo një enzim që t'i bëj bashkë këto iniciativash. Dhe në kuadër të kësaj, ne shpresojmë që me ABSL-n, me grupin vegan, me Resi Albania, të vazhdojmë dhe të sillim të rinj sa më afër tregut konkret të punës, aty kur realisht është kërkesa dhe oferta. Zonë Cirogu, unë ju falenderoj sepse dhatë edhe disa lajme, shpresëdhënëse përsa i takon punësimit të rinjve të mundshëm, kujt nuk do t'i pëlqente një pagë gati europianet dhe duke jetuar në Shqipëri pranë familjes edhe pse jo me kosto goxha më të ulët jetese. Pyetja e fundit flesh, kur do të jetë publikimi i radhës, do të jetë vjetor? ABSL-a ka si objektiv të organizoj të tilla raporte në bazë vjetore për të kryuar edhe sistematicitet të dhënash, por edhe për të angazhuar sa më tepër biznesin që të jetë dashamirës për të ndarë këto të dhëna me komunitetin e bizneseve, por edhe gjithashtu edhe të bizneseve shqiptare, po dhe ato me të huaja. Ju falenderoj që ishit me ne dhe për kohën që na dedikuat.